S'pëshe, pizza po qes. E pse që pizza, sa ke Ramushi, po Ramushi dje shkoj, ti sot pizza qëtë. Ai, s'ka këtë dert, ai tash u shku në Kosovë të nona vet i qet, nona vet i qet. Pa do ti mi pa qitë sen si shkon në mlore. Jo, po pse mu lodha në për to? Qysh më pse mu lodh? Shto, ma e mirë pi nonës me hongër, si pi meje. Shi. Nona është nonë, kunata. E pse më shtini atë ditë me porosit, dy pizza me porosit? Pa, po veç që hongër, fort ja ka kojt. Po ja ka kojt, po. Te kisha qitë una se kishtin goj. Në mlore, dy pizza të maja, si 50 euro. Qëre, kishim maru qështu, kishim shparit pare. Loka kështu një 40 po. I kishim shparit. I kishim shparit. E pse se bëjsh unë në mlore? Pse mu lodh, bre, Gëzon? Qysh më pse mu lodh? Sot e di dhe sot në qef, jam. Tash, hajt, Po dhe në qef, se ta kanë shu shpin, ta shu shkuaj, tash. Që ta kom qitë pizza. E.